Jemi rikthyer sërish në studion ABC Live, sigurisht drejt për së drejti. Në këtë moment do të zhvillojmë një bisedë ku në fokus do të jetë pikërisht energjia elektrike. Fakti, nëse kemi sasi për nevojat tona për konsumatorin shqiptar, nisur nga paralajmërimet që ka bërë edhe vetë kryeministri para pak ditësh se mund ketë edhe reduktim të energjisë elektrike, por kjo vetëm në rast emergjence. Si ka ndikuar në fakt kjo rritje çmimesh, po edhe tek bizneset të cilat detyrohen që të paguajnë fatura të larta të energjisë elektrike me këtë çmim që gjendet aktualisht. Lorenz Gordani, ekspert energji, është me mua në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Lorenz, të përshëndes. Përshëndetje si Bora, kënaqësit jemi së bashku. Faleminderit. Ndërkohë, ditët e fundit e korrikut, jemi në sezonin turistik, kemi edhe gushtin përpara, një pjesë e mirë e qytetarëve, për të mos thënë shumica, janë që gatuajnë apo edhe kondicionerët i kanë thuajse gjithkohës për shkak të temperaturave shumë të larta. Si do vej halli i energjisë elektrike tek ne? Në çfarë nivelesh ndodhemi aktualisht për të bërë një panoram, një pasqyrim të situatës dhe pastaj për të treguar si ekspert se në gjykimin tënd cilat janë zgjidhjet e mundshme? Atëherë, për sa i përket asaj që është rezerva e kompanisë publike, është, po themi, në nivelin thuajse mesatar, natyrisht pak më ulët se sa mund të ishin kuotat normale, mesatare, ose natyrisht do e kishte qenë më mirë që ishte shumë më tepër. Dhe kjo edhe falë faktit se prej disa javësh, ose një farë kohë, periudhe, është kërkuar që të ruhet kjo rezervë energjetike, pikërisht në kuadër të projeksioneve të çmimeve, të cilat kanë qenë gjithmonë në rritje dhe priteshin të ishin në rritje. Ditët e fundit, pra përgjithsisht Keshi ka ndërtuar strategjinë të përdori rreth 50 ose të furnizoj 50% nëpërmjet prodhimit të vet dhe pjesës tjetër nëpërmjet importit. Mirë po, tani më rritja e çmimit në vazhdimsi në bursat ndërkombëtare të energjisë dhe prej 3 ditësh çmimet janë mbi nivelin ose rreth nivelit 550 euro për megavator. Tani më pra ka bërë që edhe Keshi ta shtoj prodhimin e vet, duke arritur në rreth 14.000 megavator në ditë, pra duke shkuar tek 70% e asaj që është nevoja për energji në vend. Dhe si rjedhim pra, kjo për të situash edhe për lidhur me faktin pra të kostove, dhe si rjedhim situash, natyrisht tani më edhe kaskada do filloj të bjerja, rënja e kaskadës do jetë më e ndjeshme, pra do tjetë më e shpejt dhe kuotat janë në 283 metra fjerza dhe këshu me ratë pasaj 173 dhe 73 metra Komani dhe Vaujdejës, e cila sigurisht është një rezervë e cila natyrisht nuk pritet të ketë prurje ose ndikim tani më deri në periudën e shirave të arshëm, ma di duhet konsideruar edhe fakti që shpesher edhe luatit e motit kanë bërë që asteto nëntori mos tjetë periuda ku si tu ashtë kemi prurje të rëndësishme që kanë një efekt në shtimin e rezervës ujore, sepse natyrisht ajo edhe përdoret njëkohësisht. Kështu që si tu ashtë natyrisht nuk është... Po, me këto parashikime, kur e presim shiun që të bjerë, me qënëse në vjesht mendohet që do të karakterizohet nga një thatësirë? Exact, un pikërisht këtë po shpjegoja që shirat hera herës kanë vonuar, kanë ardhur nga tetori ose nëntori, madje ndikimi që ato kanë në prurjet në kaskadë shpeshherë vonojnë edhe disa javë më tepër te momentit që ato fillojnë të kenë intensifikimin e tyre. Kështu që gjitha pra situash hap disa skenar, të cilat duhen koordinuar edhe me skenar ndërkombëtar që ndodhin. Pra neve diskutuam kuadrin e po themi sasin ose rezervën e brëndshme që kemi, por e gjitha bëhet me rrezikshme, e prekëm rritjen e çmimit, që është çmimet janë të jashtë zakonshme. Duhet ndalur edhe një sekond, për shembull neve situash alarmit janë përsëritur ose situata ka qenë vërtet e vështirë, alarmante në periudën e marsit, por tani më ato çmimet aktuale janë më të larta se ato të periudës së marsit, me pak përqindje, por e kanë kaluar ato kuota të cilat ishin kuota rekord. Që mos harrojmë që gjithçka ka nisur shumë më herët, lidhur edhe me konfliktin në Rusi-Ukrainë ose me rritjen e çmimeve dhe një seri aspekte të tjera që nga viti është mbartur, pra që nga viti kaluar kemi një situatë dhe në fakt vendi është. Po, ka qenë një paralajmërim i kryeministrit që përpara se të përfundonte viti i shkuar ku përmendi pjesën e krizës për energjinë elektrike, pastaj patëm protestën e biznesit vogël, pastaj do dilte biznesi i mesëm dhe biznesi i madh që do dilte në treg lirë për ta bler energjinë elektrike, ajo tryeza e diskutimit me ministren e energjisë dhe infrastrukturës, do më thonë, ishim në këto zhvillime
me përpara se të çonte pastaj pjesa pasojat e konfliktit Ukrainë-Rusi. Shumë sakt, pa diskutim. Ky ka qenë një ndër problemet, pra lidhur me faktin që tani më energjia kushton, po themi rreth të paktën 10 herë më shumë se sa ka kushtuar në periudhën respektive të vitit të kaluar, dhe sigurisht njëkohësisht nga ana tjetër kemi një pjesë të biznesit i cili është në tregun e lirë, për një zhvillim i cili ka nisur prej shumë vitesh, dhe sikur gjithsesi ka një çmim të rregulluar, që duhet jemi koshient, pra ajo që është e rëndësishme është fillojmë të qartësojmë i pak për të gjithë së bashku mbi situatën aktuale. Pra duhet jemi koshient, po thosha, që biznesi ka një çmim të rregulluar, është më i lartë se sa ka paguar më herët, mirëpo është një çmim i cili rëndon tek buxheti, tek financat, më herët rëndonte, deri tani ka rënduar tek buxhet e tek të ardhurat e kompanisë cash. Se Lorenz, për shembull, ka diçka në vetëm është një njoftim i rëndësishëm. Jo, për ta lidhur këtë me pjesën e biznesit. Vetëm para pak minutash, pa të ftuar në studio kreu në shoqatës turizmit Zak Topuzi. Dhe ai deklaronte që çmimet në Shqipëri, në vendin tonë, momente që flasim, janë të shumë fishuara. Këtë e ka deklaruar dhe kryeministri, do të thonë është pranuar nga të gjithë që kemi çmime të rritura. Ndërkohë që bizneset nuk janë ato që përfitojnë për shkak se detyrohen që në fund ditës, edhe pse mund të rritur numri i turistëve, të ketë më tepër xhiro. Këto para shkojnë për taksa, për detyrime dhe për çmimin e energjisë elektrike. Tani, pikërisht kjo na ndihmon për të shpjeguar atë që po kërkoja edhe ta sillej sa më qartë. Është pa diskutim që biznesi është faturuar nga janari këtij viti, biznesi në sistemin në nivelin e mesëm është faturuar nga 18 deri në 19 lek, me një çmim të rregulluar nën kosto. Pra shumë e lartë se sa 12 lek dhe 14 pikë lek që i ka pasur në periudhën e më hershme. Por nga ana tjetër, në bursa, po themi, ajo energji që u jepet këtyre bizneseve, po blihet sot me 60 lek. Pra, nuk po paguam biznesi, unë nuk marë për sipër të, dhe nuk mund t'i konsiderojmë, si tu ash, pa diskutim gjithë kanë të drejtat e tyre dhe duhet të mbrojë një kohësisht. Por, mbetet fakti që kjo mbrojtje, çfarë do lloj mbrojtje që i vjen biznesit, i cili ka shumë më shumë financa, i hiqet atyre që janë familjeve, ose i hiqet financave nga buxheti i shtetit. Dhe në javën, në ditët e kaluara, neve kemi pasur pikërisht kemi pasur shqyrtimin ose bërjen publike të draft projektit faktiv të vitit 2021, i cili nga analiza e së cilit rezulton që 45 milion euro ka qenë ndikimi vetëm për periudhën shumë të shkurtër të 3-4 muajve të fund vitit të kaluar, lidhur me rritjen e çmimeve të energjisë. Dhe në periudhën aktuale, nëse do të vazhdoj ky trend dhe do të jemi përsëri në skenarin më pozitiv të mundshëm, do të kemi blerje që shkojnë deri në 600 milion euro, të cilat pra do duhet të blihen, që të jemi qartë, do duhet të blihen me 60 lek në tregun ndërkombëtar dhe të furnizohen me 20 lek maksimalisht biznesit. Pra, dhe ditët e fundit, pikërisht tani më, përveç garancisë sovrane që ka funksionuar deri tani, tani më kompania cash nuk po mundet më të vazhdoj duke marrë kredi të reja, overdraftet të reja, duke u mbështetur te garancia sovrane. Pra kemi një mbështetje direkt nga buxheti i shtetit me 165 milion euro, të cilat sapo janë nënshkruar nga Ministria e Financave, të cilat do shkojnë pra të kapitalizojnë kompaninë cash për të mundësuar të paguaj energjinë e muajit të kaluar dhe muajve në vijim, duke shpresuar që do të mjaftoj, por që do të jetë e pamjaftueshme, sepse çmimet janë në rritje eksponenciale. Besoj, para pa kohështi, siguri që e ndje njëse, e kemi diskutuar edhe bashkë në studio, në lidhje me marrëveshje me Shtetet e Bashkuara për të marrë dy anijet me qira në Vlorë për prodhimin e energjisë elektrike. Nuk e di se sa në dieni jetë marrëveshjes, se çfarë parashikonte, se më rëndësishmja është kur do të vjen në punë këto dy anije për të prodhuar energji? Se a do vjen atëherë kur na duhet apo kur s'na duhet? Po, pa diskutim, kjo është një pikë pyetje tjetër. Në fakt edhe bashkë kemi prekur, kemi cekur, ndër të tjera edhe personalisht gjithmonë kam mbështetur tezën që është e keqja më e vogël, është një keqje e domosdoshme, nuk është zgjidhja më e mirë, se zgjidhja më e mirë do të kishte qenë të investoheshim në energjitë fotovoltaike dhe të gjithë kështimi burimeve të tjera, kjo mund vinte në kohë të gjatë, mund vinte në afatmesëm, por nuk është vona. Lorenz, të lutem, ndjes që të ndërpres. Ka një deklaratë në këtë moment nga kryetaria e grupit parlamentar të PDU, zonja Mesila Doda.
Mirë, ka qenë kjo një deklaratë e shkurtër e kryetarisë së grupit parlamentar të PDU Zoja Mesila Doda. Më njëherë pas takimit me kryetaren e kuvendit Zojën Lindita Nikolla në lidhje me informacionin për autoritetin e dosjeve. Ne rikthehemi sërish bisedës me ekspertin e energjisë Lorenz Gordani. Lorenz, ishim duke folur për pjesën e termocentraleve lundru, termocentralit lundrues, dy anijeve, cilat duket sikur s'po bën gjalla kohët e fundit. Pa diskutim pra, sepse unë këtë në këtë vash po shkoja të diskutoja faktin që edhe kemi thënë dhe më herët që këto investime shpesh herë pësojnë shtyrje në kohë. Fatmirësisht, duke qenë një keqe, por një keqe e domosdoshme në këtë skenar që është hapur, pikërisht ka qenë, është punuar 2-3 vite më herët ose kemi hyrë në këtë rrugë, dhe në fakt ato kanë një vonesë, duhet të kishin qenë në këtë pranverë, më tej është të thënë që duhet të jenë gati në fillim të shtatorit, kam frikë se do të kenë një vonesë të pak të mëtejshme dhe do vinë në periudhën. Po, më sqaro vetëm diçka, ndoshta është detaj shumë teknik, po për ta bërë të ditur dhe ndoshta kanë kuriozitet edhe shikuesit. Kur themi për 2 vite kjo marrëveshje me SBA për këto 2 anije, kur nis ekzekutimi i kësaj marrëveshje, domethënë se nëse shkon 2 vite duke pritur, pastaj bie smarim? Jo. Okej, okay, nis që nga momenti që fillon prodhimin e energjisë. Ato, për te i faktit, pra, periuda 2 vjeçare është parashikuar funksionimit të tyre si pas një kontrate, sepse neve po e shikojmë që edhe spostimi tyre nga brigjet e oqanit pajësor drejt Shqipëris kërkon një kohë afatgjatë, kështu që ato nuk mund të meren për një periud 2 mujore, po themi, nëse kalon situata e krizës, pastaj të themi nuk i dua më, pra ka nevoj për një farë kontrate cila justifikon edhe nga pikpami ekonomike operimin e tyre, pra operimi tyre parashikohet të jetë në një periud 2 vjeçare dhe do duhet kishin që duhet ishin në rrugë sipër ose janë në rrugë sipër, do të ketë pra një shtyrje dhe megjithatë mbetet që dhe periudha e dimrit nuk është e panevojshme sepse projeksionet aktuale të çmimeve të energjisë elektrike në periudhën e fundit të këtij viti parashikojnë një rritje të mëtejshme e cila pra me të vërtetë Jo, jam të akord që ti thua që në dimër do na duhet me pa tjetër këto dy anije dhe absolutisht po. Po në rast e krize, a nuk duhet një zgjidhje më imediate se sa të presim anijet, sa të vinë dhe t'i kemi për ndihmën, ndërkohë që ne problemin e kemi tani? Unë e preka edhe sot që gjithmonë e kemi thënë së bashku që zgjidhjet do duhet ishin marrë nga një kohë gjatë, duke qenë se ne kemi hyrë në një situatë emergjence dhe diçka e tillë nuk pritet të zgjidhet tani më as në 2023-shin, por në 2025-ën. Nëse shkoni edhe në mënyrë kronologjike, shikoni projeksionet e kësaj krize, pra gjithmonë më shumë po e shtyjmë periudhën që e zgjidhjes së saj, pra zgjidhjet duhet kërkohen në çdo moment. Zgjidhja së fundmi po shikohet edhe në kuadër të një angazhimi që po merr Bashkimi Evropian. Këshilli i ministrave është mbledhur dje duke konfirmuar kursimin, masat e kursimit me 15%, të cilat më herët ishin parashikuar të ishin vullnetare dhe tani mendohet që do bëhen direkte të detyrueshme për sa i përket reduktimeve të përdorimit të gazit natyror. Në këtë kuadër, po themi edhe për të bërë pak një llogari shumë të thjeshtë, nëse ne do shpenzojmë rreth 600 milion euro energji, nëse ne do të kishim investuar këto kapitale për të ndërtuar vetë parqet fotovoltaike, të cilat po marrin një kohë të gjatë për t'u vendosur në shfrytëzim, neve ato ndërtohen në disa muaj, kushtojnë më pak, do të kushtonin, po themi jo 100 milion, 140 mega, saç mund ta ndërtojë një kompani private, por dhe 75 milion euro, sepse bëhet fjalë pra për lehtësira më të mëdha që kanë autoritetet publike. Pra, ankande të cilat ishin parashikuar në fakt që të hapeshin në vitin e kaluar, siç detyrime për të arritur targetet të tilla kanë qenë të parashikuara shumë më herët, kështu që si thua në të gjitha drejtimet që ne e shikojmë, si nga pikpamja ekonomike, si e planifikimit, si e nevojës, ne këto masa duhet i kishim marrë dhe përsëri është momenti për t'i marrë, sepse janë si thua zgjidhje të qëndrueshme. Edhe sikur të themi që gjithçka të funksionojnë në mënyrë perfekte, do të thotë që 600 milion euro do të shpenzohen dhe asnjë gjë nuk do të mbesi. Ndërsa sikur këto të ishin hedhur në një investim, do të thotë që ato do të shlyhenin veten në 2-3 vite dhe pastaj do të punojnë Do i kishin nxjerr lekët e veta me pak fjalë. Absolutisht. E kuptoj. Tani, do ndalem pak tek një paralajmërim i para pak ditësh, momenti që bëri takimin me kryebashkiakët, kryeministri Edi Rama, ku paralajmëroi në fakt që mund të ketë reduktime me fasha orare të energjisë elektrike dhe kërkoi kështu që të kursejmë sado pak në përdorimin, shpenzimin e energjisë elektrike. Por duat ndalem tek diçka.
Fakti që ne çdo gjë në shtëpi, elektroshtëpiake, për të gatuar televizorin, dushin, hekurosin, çdo gjë tjetër e kemi me energjinë elektrike. Kondicioneri që mund të harxhojë edhe më tepër ndoshta nga elektroshtëpiake, pajisjet që kemi në shtëpi. Gatimin e thash, ndërkohë krahasuar me Italinë për shembull, që pjesa më të madhe atje përdorin dhe gazin. Ndërkohë që ne nuk e përdorim. Tani si do ta kursejmë ne energjinë elektrike duke pasur kaq shumë të nevojshme? Po, së pari në planin mikro, është e vërtet, pra në Itali, çdo familje gati përdor gjysmën e faturës energjisë ose gjysmën e konsumit energjisë si vjen nga gazi natyror, nga metani, gjysmën tjetër nga energjia elektrike. Po, kur bëhet fjalë që energjia ose gazi natyror përdoret kaqgjerësisht në çdo familje, pastaj gjithçka që lidhet me industrinë dhe me çdo aspekt tjetër është e padiskutueshme, pra kontributi, duke ju referuar edhe faktit që për te kufizimeve që ka ose mungesës që ka kjo lëndë e parë, ka një kosto shumë më të vogël se sa energjia elektrike dhe jep mundësi edhe depozitimi dhe jep shumë aspekte të tjera. Dhe në fakt në vendin kjo është normale pra sepse gazi natyror është shumë ose edhe në vendin ton pra ka shumë do të ishte shumë e vlefshme sikur të përdorej për ngrojen ose sikur për ujin e ngrohtë të përdornim energjinë diellore, as panelet fotovoltaike për energji elektrike, po ato termike për prodhimin e ujit të ngrohtë. Pra janë masa të cilat do të bënin që ne të bëheshim gati të pavarur nga edhe nga çdo ndikim i jashtëm i krizës, madje do të na jepnin mundësinë që duke qenë se do ishim, si thua, nuk do të ishim nën presionin e gjetjes së këtij burimi të paçmuar tani më me çmimet të aktuale, ne do të kishim pra do të përfitonim duke e shitur atë nga këto çmime të jashtëzakonisht ose rekord të larta. Kështu që për ta lidhur pastaj nga pikpamja e diskutimit që u zhvillua në qytetin e Pogradecit me kryebashkiakën nga kryeministri, në fakt me të drejtë kryeministri kërkon që masat të tilla të merren në nivel lokal, sepse nuk ose masat merren nga qeveria ose merren nga ministria dhe sjell ndonjë efekt. Por janë pikërisht konsumatorët final, direkt, pra në çdo bashki, ato që sjellin edhe plotësojnë ato që është kërkesa që vjen e programimit të kursimeve të energjisë. Por mos harrojmë që nga ana tjetër, pikërisht edhe plani kombëtar i veprimit për eficiencën e energjisë, 2000 i aktuali është një i vjetruar, si thua, ose i përket një periudhe të deri 2020-s, nuk kemi një plan të ri. Siç nga ana tjetër akoma më dramatike, për shembull, mund të jetë të thënit që nga ai plan që ne kishim për të kursyer 9%, nuk kemi kursyer as 1%. 1% ka ardhur si rjedhoj e zhvillimeve ekonomike, si me zhvillimet e tjera pra të cilat janë të jashtme, jo të ndonjë mase specifike të ndërmarë të mbështetur. Dhe për tyra koma në mënyrë më të detajuar, pikërisht nga ato që janë kërkesat ligjore prej më shumë se një viti, të cilat janë bërë edhe madje janë të vonuara për Shqipërinë, sepse u morën në periudhën e fundit, kërkojnë që pikërisht bashkitë në fakt të nxjerrin planet vendore të kursimit të planifikimit të energjisë. Dhe në këtë kuadër natyrisht përsëri dhe këtu është situash ministria dhe gjithë organet qendrore që kanë vonuar të nxjerrin ato që janë metodologjitë, kriteret për nxjerrjen e këtyre planeve vendore. Partej fakti që bashkit nuk janë të afta për t'i bërë këto plane dhe do duhet që të mbështeten dhe financiarisht, e cila pastaj hap një spirale pa fund, sepse duke qenë se një autoritet nuk ka mundësim për të bërë planet vendore, të planifikoj se si, ku mund të prodhoj energji, ku mund të kursej energji, pra të ketë një kuadër është edhe i pa aftë, pastaj edhe ta zbatoj, edhe nëse jepet një dokument final, jepet në dorë, nuk i ka këto aftësi. Pikërisht, por me mungon, po them, përsëri koordinimi që nga organet qendrore, sepse duhet që ato që ishin menaxherët e energjisë, të cilët tani më fatmirësisht janë licencuar, mjaftueshëm për të nisur, si thua, të paktën këtë aspekt në teren, nuk janë bërë të detyrueshme për konsumatorët e mëdhenj. Bashkit janë konsumatorë të mëdhenj, kanë institucionet publike, ndriçimin, ngrojen, kanë rrugët, kanë ujësielsat, pra as autoritetet publike që konsiderohen si konsumatorë të mëdhenj dhe do duhet i merrin, i përfitnin këta menaxherët e energjisë për të zhvilluar, siç thash, ato që janë planet e tyre vendore dhe këtë aspekt nuk janë bërë. Kështu që mbetet që ne mbetemi që ne jemi gjithmonë në një emergjencë të vazhdueshme, kërkojmë të nxjerrim diçka ose si thua amplifikojmë një aspekt që është si thua emergjent, por në fakt gjithë pjesa tjetër nuk përgatitet dhe nuk ka asnjë zhvillim konkret. Prisja që nga 9%
ne të kishim kursyer dhe më tepër, për shkak se në disa akse rrugore apo në ambientet hapura ne kemi fikur ato dritat e shtyllave dhe prisja që të kishim më tepër kursim të energjisë elektrike, po me sa duket nuk që nga reflektuar shumë. Lorenz, unë të falenderoj shumë që ishe me mua sot. Për gjithë shpjegimin e di që kishe një koment, por për shkak të minutazhit na duhet ta mbyllim këtu intervistën bashkë, her tjetër unë të pres në studio. Faleminderit shumë për kohën dhe për sërish.